Kosovë. Kosovë maj, për ty shumë ndoj, për malin tënd, as zgjës më lajson. Shumë nënave, zemra u zhdjek, shumë njerës për ty, Kosovë kanë vdek. 1, 2 dhe 3 prilli çdo viti janë datat ku përkujtohen dëshmorët Jahir Mazreku, Hysan Sopaj dhe Malic Sopaj, si dhe 7 martirët e fshatit janë qist. Familjare përfaqësues nga organizatat e dalja nga lufta ishin të pranishëm për të nderuar veprën heroike të të rënëve. Nënat e dëshmorëve, më krenare se kur, janë në përvjetorët e bejve të tyre. Të këzaj lirin të më kalon djani e kret, të takë zërë ti ka dhejë djak me të të liri i tonë. Kërnavit më bëmë me tonë, në po vëqin janë, se shala zëtë i tonë, Ndërsa vëllai i dëshmorit Jahir Mazreku tha se sakrifica e dëshmorëve tani është ndërruar në liri. Sakrifica është ndërruar në liri. Do të thotë rëmja e dëshmorëve jo vetëm e Jahirit, por edhe Hysenit, këtë rast edhe Malicit, edhe martirëve të tjerë në të njëjtën ditë që kanë rasat, përkujtohen, po zakonisht kur vim te varrezat e dëshmorëve na i shohim edhe dëshmor tjerë, emrat e gjithë dëshmorëve për të cilët duhet të jemi gjithmonë falënderues se pa sakrificën e këtyre dëshmorëve edhe liria nuk do të kishte kuptim. Era me Sopaj, mes emocionash, rrëfen vrasjen e familjarëve dhe miqve të tij. Duke filluar prej, po filloj prej prindëve të mi, dy prindë i kam. Baba im 65 vjeç, nana 59 është vrarë, aty në bërë, në më thonë, kjo në bërë shpisë, të tjerë të vrarë, mbi shtëpia, duke ndjekur, me qenë dresuar, kanë përshkatuar islamin, 70 e diçka vjetë, pastaj kanë vrarë islam sopën, në më thonë, Arifin, lavin e tina, edhe Bajram Krasnicin të lagjës Krasnic. Nërsa babën tim e kanë vrarë mbi fshat, duke ndjek hap pas hapi, edhe në vend e kanë përshkatur. Nana është vrarë ma vonë, një ditë më. Po, një ditë mas, pas ja ditë ka shpëtu për i tyne, nërsa të nesërmen, nga shpijet e shkozës ata thua që kanë qëllu, po trupi i saj është gjetë me dorë duke umbrojtur kështu. Nana është masakru për safërmi, edhe ka qenë në varrosën bashën pranë shtëpisë. Kurse kryetari degës së OVL e UÇK-s në Malishev, Metosh Krezio, tha se dëshmori i parë dhe i fundit në Kosovë ran nga kjo komunë. Këtu të këtu varrezat Malishev, shka është një karakteristikë se kemë dëshmori në parë si ka rajë Merë Krasnici me 16 qëshorë 98, po dëshmori në mramë me 16 qëshorë 99. Të qësit të Malishejës. Tu jemi në vendin, si thashti të cilët e shkërua në historinë e Kosovës. Dëshmorët dhe martirët e rënë e betejat me okupatorin Sarp kanë lënë pas trashëgëmtar e partës të emrave të tyre, brezat të rinjë të cilët lirinë e trashëguan nga vepra heroike e prindërve të tyre.